Sinë që është larguar herën e parë kur ka qenë i dënuar, nuk ka patur siguri që do kthehej në burg, prandaj nuk i ka dhënë leje. Tani ja ka siguria që mund të kthehet. Sepse ka siguri që do kthehet. Asnjë person që është Beler është larguar drejtësisë në dënimin e parë. Kjo ka qenë arsyeja. Teknike, pastaj politike ja u lëjë. Jo, thjesht zoti Burimi, s'dua të ngatrojmë betimin. Burimi ka thënë që bëna thënë gjatë, unë t'ja fat gazetarësh. Keni një të njëjtin rast në Hungari. Hungaria, Shqipëria, Rusia, Turqia për ne europianët janë një soi. Dhe në Hungari, shteti hungarez, si punë e Tiranës, e bllokoi atë. Po. Të zgjetur në Malteze. E 80 lirë pas brapa? Po, lirë. Çe i ndonin këto gjëra ke Juve, këto vende që ka problem dhe ka demokracinë të cunguar. Ti mund të shpjegosh më çfarë do të thotë? Po me këtë mendësi i bie ta lirën dhe edhe dikë që është dënuar me vendim formës prerë. Po jo, po jo. Se mos ta një burgosur francez të shkoj të bëj betim tek zgjedhja dalit, mos të shkoj në Lyon ose në Marsej, por bëhet nami morë, nami. Okej, pse mos ta lirojmë Lefter Kokën? Ose pse mos lirojmë çaja të gjithë të tjerët? Ti lirojmë së të njëjtën, për të njëjtën, a janë dënuar këta? Pse mos i lirojmë edhe këta të tjerët që janë në burg? Me të njëjtën mendësi, si mund të shkelim ligjet e shtetit ne? Si mund të? Ja, Tiranës e Tiranës. Po po i tregoj muskut e thinë Tiranës dhe kemi edhe ligjet e Tiranës. Ne nuk mund të pengojmë vendimet, nuk mund ndryshojmë dot vendimet gjykatat. Vendimet e gjykatat do ndryshon vetëm gjykata, agjenci. Të lutem. Tani duhet bëjmë dakord. Apo dhe i vjen gjykata ke neve gjykata Shqipëri më falni një herë në pranë u qeshin. Gjykata shtatë duke qeshin. Se gjykata turke qeshin, gjykata hungareze qeshin, gjykata vlapi qeshin. Nuk keni demokraci, tonë apo jo? Nuk kemi demokraci, më gjykat shqiptare, ti më kujto, e marrën tose ato si gjykat. Zoti Fredi Beliri është kapur në flagrancë. E kanë kapur në flagrancë në orën 00:15 minuta me lekë në xhep. Për këtë punë kishin ditë që hetonin, nuk është e ndronte para. Pse e ndron debatin, thash të? S'po ndron debatin. Po më thua gjykatat, po më shan gjykatat, nuk e lejoj të. Ka shumë shkollë e kupton fare mirë të thënë. Dhe një. Ke dyra, ke një person si Bule, si Beleri, po. I dënuar. Po. Dhe lejohet, marrë avionin të bëj temena Atinës, Brukselit, Grekëve. Kurse në Shqipëri si lejon, ne nuk e lejojmë ta bëj këtu. Ne jemi patjetër. Shqiptarët nuk e lejon temenan Belerit. Ta marrë dhe mos i lini. Po. Ta marrë. Patjetër. Në Shqipëri. Beleri i pa dënuar. Beshat pa dënuar? Jo, mor jo. Aty do rinë të qelbënin. Nuk e kuptoj edhe një po të flas nga vendi i arsyes, nga vendi i racionalitetit, nga vendi i lumierave. Nuk ka arsye, nuk ka falëshen. Bëj kutri. Çfarë tregon kjo si pas teje, Burimi? Që ta kalojmë këtë pikë. I pa dënuar ti. Çfarë tregon kjo si pas teje? Më fal? Çfarë tregon? Çfarë do thotë kjo si pas? Tregon një herë që keni elektronik lidh, keni tregon një herë që Rama dhe një herë tregoi muskut Greqisë, e pa që Greqia e mundi në dy plane. Po unë ma fituam ne. Unë ma fituam. Edhe një Greqia e mundi Shqipëri Ramën në dy plane, ta bëj? Po, patjetër. Faleminderit. E mundi edhe planin europian sepse ka 2 vjet që po bëhet.